I më këthuaj se që studio, dje, zëvëndës dimë sekretari Amerikanë e shtetit Matthew Palmer zhvilloj një vizit virtuale në Shqipëri, ku takuam me presidentin Meta, kryeministrin Edi Rama, kreun e opozitës Lulzim Basha. A i dha disa mesajët forta dhe një konferencë, mbas takimi konferencë për mediat, a i bëri apel që palët të gjenë gjuhën për pacu zgjede sa më të ndershme dhe sa më korekte 25 prill, si dhe kërkoj rezultate konkrete për reformën në drejtësi dhe luftën kundër korupcionit. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Zëvëndës nimë sekretari Amerikan i shtetit Matthew Palmer vizitoj virtualisht Tiranën ku takua me presidentin Ilir Meta, kryeministrin Edi Rama, kreu në opozitës Lulzim Basha, si dhe me ata që i cilësoj si kampion të reformës në drejtësi. Në njoftimin e shpërndar pas takimit, ambasada SBA-ve në Tiran nënvizoj se me secilin prej udhëheqësve, zëvëndës nimë sekretari Palmer theksoj rëndësin e roleve të tyre përkatëse, përfshi dhe rolet institucionale të presidencës dhe kryeministrisë, ashtu si që përsektohen në kushtetut. Institucionet dhe udhëheqësit politik mbartin përgjegjësinë për të siguruar që zgjedhjet e ardhshme të jenë të lira dhe të ndershme, me rregulla që janë të paanshme, transparente dhe në kohë, thuhet në njoftim. Në përfundim të turit të tij të takimeve online, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer në një konferencë online me gazetarët ishte shumë i qartë në atë se çfarë SBA kërkon nga Shqipëria lidhur me reformën në drejtësi. Gjykime, dënime dhe shembuj konkret. Duke u ndalur këtë zgjedhje të 25 prillit, Palmer, ashtu si ambasadori Akim, bëri thirrje të qartë për zgjedhje me standarde, ndërsa lidhur me rastin Tom Doshi, siguroi se SBA ka prova të mjaftueshme për sa kohë është marrë ai vendim. Ndërkaq që i pyetur nga Vizion Plus mbi marrëdhëniet e tij me presidentin Ilir Meta, i cili që prej vitit 2019 nuk i ka kursyer shpeshherë thumbimet ndaj tij, zëvëndës ndihmës sekretari Palmer nënvizoi se as ai dhe as SBA nuk mbajnë kraunë asnjë politikani, por të shqiptarëve. Jemi këtu në studio, unë kam mesin të kem në studio të ftuar nën kryetarin e CEI-s, kandidat për qarkun e Tiranës, zotin Petrit Vasili. Zotin Vasili, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat. E di që janë ditë intensive, takimet shumëta, nisën që mëngjes deri në brenda orarit zyrtar, duhet të thënë deri në orën 8. Zotin Vasili, ju keni kaluar pa fund fushata në karrierën tuaj. Çfarë ndryshimi ka kjo fushatë për ju? Është më çfarë ku ndryshon? Që të jemi objektiv, besoj që një fushatë të tillë në kushte pandemie, besoj që jo ne, po s'kanë parë të tërë, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Sigurisht kjo ka bërë thjesht vetëm një rimodelim të mënyrës se si ndërtohet dita elektorale, mënyra, modeli, duke krijuar për 17 e veta, ka rritur intensiteti, nuk e ka ulur, sepse sigurisht lëvizja, ajo që quhet lëvizje kapilare, derëmder, është intensifikuar dhe ka marrë, ka qenë një moto, por ka marrë një prioritet absolut. Pra dhe njëkohësisht është edhe një ndarje nga stereotipet e dikushme. Dikur jemi mësuar sigurisht me fushat tradicionale, kryesisht bazuara mbi mitingjet mesatare apo të mëdha. Andaj kjo është një fushat tjetër. Pozitive është që jemi fushat shumë ekonomike në pikpamje. Po flisim pak më parë gjatë kronikës. Partitë nuk ka gjuhë shpenzime. Dikur janë ndoshta janë bërë shpenzime që për mendimin tim ishin edhe të panevojshme, por që klima politike e impononte. Nuk ka as gjithë keqe që fushatat jenë gjithmonë më ekonomike në pikpamja financiare, përqendrohen gjithmonë më shumë tek idetë, tek programet, edhe tek ajo çfarë duhet të bëjmë në unë me të nesëmen. Njerëzit nuk ka nevojë të dëgjojnë as fantazira, as gjë, por duan të dëgjojnë gjëra konkrete, se prandaj shkon shkolla dhe janë 4 vjet, për të bërë bilancë dhe gjithësisht të gjithë qytetar ka dëshirën në natyrale që të ketë një jetë më të mirë, të ketë mundësira më të mira. Dhe pikërisht dhe po të shikoni dhe ne e kemi përqendruar fort fushatën në këtë drejtim dhe këtu kontraston. Kjo besoj është e para fushatë e mbrëmjes politike që është ndryshe sepse majoranca nuk bën alternativë, por merret me personat, me individet, nuk thotë çdo bëj, sepse ka një problem të jashtëzakonshëm se nuk ka bërë asgjë dhe në 8 vjet nuk numëron dot asnjë gjë, thotë po do t'i bëjmë ato që s'kemi bërë asgjë, do t'i bëjmë në vitet e ardhshme. Kurse opozita është shumë e qartë në objektivat e veta, është konsistente, pra ato që shumë gjëra të cilat ne kemi premtuar në 2017, por që nuk u realizuan sepse ishim në opozitë, u qëndrojmë atyre dhe kemi sigurisht kemi rimodeluar programin duke parë dhe dështimin e jashtëzakonshëm të 8 vjetëve. Pra është shumë e çuditshme për të gjithë, po e kuptueshme, jo thjesht e çuditshme, po e kuptueshme, që
shumica e dirama bën vetëm fushatën e reviste. Nuk i intereson çdo ndodh, po interesojnë portretet tona, keni parë fotot e njërin tjetrit. Me që jemi të negativistja, ai shpesh herë ka përmendur dhe ju për pjesën e vaksinimit. Keni një përgjigje për akuzat që Rami ju ka bërë publikisht? Nuk kam dëgjuar asnjë akuzë për Tedi Ramës për atë që them unë në bazë të profesionit tim. Unë kam një akuzë për Tedi Ramën, që se si një budollaq që s'merr vesh fare nga asnjë nga mjekësia, asnjë gjë, as ka rrezikje shëndetësore, merr përsipër e fletë dhe merr përgjegjësi të mëdha për të për shëndetin e njerëzve. Sepse unë e pyes publikisht në studio juaj, në qoftë se vaksina Sinovac në patentën e saj thotë qartë që nuk mund të përdoret për te moshës 60 vjeç. Ju e keni parë dokument, manifestin që e shoqëron. E njohur botërisht. Përse u a bën mbi 60 vjeçarëve? Ku e gjen këtë kurajo atë? Ai që ka prodhuar thotë kjo do përdoret deri në 60 vjeç. Nuk e kam thënë unë, e ka thënë ai. Dhe dokumentat gjitha janë të qarta, jo për mua, për gjithë Europën. Nuk është se keni gjë kundra vaksinës, po thjesht keni le të themi për fazë. Jo, un kam medituar gjithjetën për vaksinimin dhe kur kam pasur Edi Ramën kundër. Edi Rama nuk më ka ndihmuar mua kur kam qenë ministër. Ka penguar haptazi. Ndërkohë që ne punonin dhe arritëm vaksinimin 97%. Kemi qenë lider europian, tu nuk e them unë. Ka pasur ambasador nderi atë Matilden që është sot grua e mbretit të Belgjikës. Ambasadori nderi ka ardhur në Tiranë, i mbani mend se ai gazetar prej kohësh, ka një vizitë historike. Mori përsipër promovon në Shqipëri kudo në botë. Drejtoja unë nuk drejton te Edi Rama, nuk drejtoj sot. Unë kam drejtuar kur ka qenë SARS-1, se ka pas SARS-1 në Shqipëri. Unë kam drejtuar kur ka qenë gripi derë, pandemi e gripi derë. Kam u theqë fushatën kundra poliomielitit. Fushatë më të mëdha për shkak të profesionit, edhe të pozicionit kam pas, unë jam një ako i shtetit publik, kam 40 vjet. Kam shkelur në mjedise shkencore të nivelit botëror, ku Shqipëria nuk ka qenë ende e hapur për botën. Pra kam jam i lumtur dhe edhe krenar për backgroundin tim profesional, i cili më e vënë në dispozicion të vënë edhe sot si politikan. Çfarë do të thotë Edi Rama? Nëse vaksina AstraZeneca thonë do të përdoret vetëm mbi 60 vjeçar. Apo jo. Pra mbi atë moshë. Dhe kjo e përdorën mosha të tjera. Dhe këtë e thotë gjithë. Jo, unë thonë Europa, thonë të gjithë, që ti themë unë, Edi Rama, që ti këtë drejtë, se ti do të bësh fushatë. Unë së mund të kuptoj do të që ti injektoj kur në kurës, një 70 vjeqari, 75, 65, tjetër, 80 vjeqë, më tepër, një vaksin e cilja prodhuse se thotë nuk do të përdore në atë moshë. Pra, në bi gjithë më se përdore. E keni dokument në zyrtarë, sështë nuk është ti imi ekskluziv, është pronit gjithë shqiptarëve, gjithë Europës. Si ti themë, Edi Rama, të lumë, se ti do të bësh fushatë me vaksina. Po si ti them Edi Ramës, mund t'i themu bravo ti që u thua që në qopë se zdo e mu zdo këtë vaksina? Po ku t'ja thua? Po në kraun opozitës, për fatën e keqë të ti, po për fatën e mirë të shqiptarve, ka një skuadrë të jashtë zakonshme që të provuar profesionale. Tani, ne që po flasim, e kemi provuar vete. Edi Rama nuk e ka provuar. Vezeri, u da bënë vaksina? Kur të virada në qëse jetë vaksina e dur, pas zbuluar moshën? Nuk kam përbë vaksinë, se unë kam kaluar Covidin, ju e dini se është bërë qartë publikisht dhe besoj se mbrojtja më të mirë se sa të kalosh sëmundje nuk ka. Paktën në vlerësimin tim profesional. Po, pjes profesionalisht. Edhe kjo vaksinë kineze që japin këta, është me një virus të dobësuar, është virus të ngordhur quhet. Sepse kjo është ndryshe nga të gjitha llojet e vaksinave të tjera. Tëra të tjera funksionojnë mbi principe të tjera, mbi një mënyrë prodhimi vaksinash që është krejtësisht e re. Kjo është modeli tradicional. Ai që quhet revolucioni vaksinal. Prandaj edhe rezervat kanë qenë ndarë dhe por njësisht ka edhe problem tjetër se vaksina ka shumë bëj lloj vaksinës. Së bëj një parë, kudo ku vaksinohet me Pfizer, me AstraZeneca apo Moderna, rezultatet duken. Ndërkohë që ju shikoni që vendet që kanë përdorur më fort, ka qenë Kili, ka qenë Turqia, po dini që Turqia është gati për mbyllje dhe Kili, të dyja kanë tregusit më të lartë të rritjes pandemisë, pra kanë maksimumin e rasteve të reja dhe të vdekjeve, po kështu dhe Indonezia edhe Pakistani. Tani, ta që ka përdorur gjithësisht, Brazili ju e dini që është në pragun e kolapsit të sistemit. Tani, ka rritur me numre vdekjeve vëndi dytë në botë mas të Shtetet Bashkuara të Amerikës, nëse ka një popullësi gjusë për gjusë. Pra, tregusit janë tregus shkencore, për në dhe gjikë. Dhe këtyre tërguzve nuk i kim do të, nuk mund zëvëndësojmë në do të shkencën për shkak të një fushatë një baron 25 prill. Po 26 prill, që të bëhet? Do t'i vojnë afekte shqiptare? Që e kemi kërkuar? Kemi kërkuar asë jemë shumë, asë jemë pak. Por kjo nuk donte, nuk i kishte vaksinimi prioritet,
dhe mbeti i fiksuar te Covaxi, ma më thoshte Covaxi, Covaxi, i tham, nxjerr paratë të shko kërko Pfizer, AstraZeneca, Moderna, të bëjnë sa të bëjnë. I kemi mbështetjen tonë publike, të kushtojnë blej dhe 5 fishin, nuk kemi merak fare për kund, vidh dhe paratë aty, po vetëm bjerë këto kualitete. Ju e keni parë, më falë, bëj pyetje, ju si gazetarë, si qytetarë, ju ka vënë mendimi që Kosova thot do të përdorin vaksinat e njohura nga Agjencia Evropiane e Barnave? Ju e dini këtë vendim, apo ja? Po, kjo çohet në mbylljen e Kosovës. Problemi që ndonë këtu, do në ishin shumë rigid në këtë drejtim. Ata ju e dini që legislacioni tyre është legislacioni i shumë i fort, i cili është imponuar nga ndërkombëtarët. Po, tani, pyetja ime është, jemi ndryshe nga bashkëlezërit tanë në Kosovë? Besoj që s'jemi ndryshe, apo ja? Në që ofë sa ta përdorin një kriter të tilë, të cilin dhe Edi Rama publikisht ka thënë që kur refuzoi vaksinën sovjetike, vaksinën sovjetike, vaksinën ruse, ju themi, Sputniku, ju e mbani mend, kur u tall me atë, tha, ne tha, jemi europian, do të përdorim vaksinat certifikuara nga EMA dhe nga FDA, pra nga ajo quhet shoqata amerikane e njohjes së barnave dhe ushqimeve. Pra do të thotë, çka ka ndryshuar sot? Më thoni, çka ka ndryshuar sot? Ka ndryshuar populli? Populli po i njëjtë është. Për çka kërkon populli? Populli kërkon vaksinim të gjerë, por dhe siguri vaksinale. Besoj që ju si qytetar, jo si gazetar, do kërkoni çdo kërkoni, do kërkoni që familja juaj të vaksinohej tëra, por ma vaksinat të kishte siguri. Dhe çdo bar që ju bleni, një bar të zakonshëm, jo vaksina që është një produkt nga më delikatët, gjë par me mjeku kur flisni, çka efekte shansore ka dhe çfarë duhet dyshoj. Edhe fëmijë të vegjël, kush ka fëmijë të vegjël, gjë par kur ka mësuar për vaksinat që janë detyrueshme, cilat janë efektet shansore. Tani unë që ti them ti jap të kënaqë Diramën, që Dirama të gëzohet nga fjalët e mia kur unë ti kur vaksina kineze thotë përdoret deri në 60 vjet, ku e përdor 80 vjeçarëve? Si të mund ta mbështesën? Më thoni si profesionist, nuk hyn politikë. Jo, prandaj unë vjen pse si profesionist. Ja kaq, këto janë shqetësime kaq madhore. Ju e dini shumë mirë që edhe për AstraZeneca ka probleme. Ka një problem të madh ku ajo Agjencia Evropiane e Barnave ka thënë në mënyrë të prerë, po trombokoagulimi. Pikësia e gjakut për ne, po, pikësia e gjakut është e lidhur me vaksinën. Pra, është një gjë që e provuar. Tani thot, prandaj mosha sikur përdoret, pra. Vetëm mbi 60 vjeçarët, jo në 60 vjeçarët, pa respekto rregullat dhe kombino sipas tyre vaksinat përkatëse, por gjithmonë të njohura certifikuara. Një produkt i pa certifikuar, s'duhet asnjë ushqim i zakonshëm, ju e kërkoni normal. Zë Vasili, kthehemi pak tek pritshmëritë e LSI-s. Ju jeni në tretin Tiranë. Cilat janë pritshmëritë që keni vendosur ju për Tiranën dhe për Shqipërinë? Si LSI? Për Tiranën, objektivi ne kemi bërë tashmë publik prej kohësh, ju keni në dhe jo në pak herë, ku synojmë 11 mandate në Tiranë, sepse ne kemi pasur në zgjedhjet e shkuara, kemi fituar 5 mandate e pak më shumë, që ishin zgjedhje besoj atipike, të cilat edhe u masakruan nga pikpamja e mënyrës se si u ndërtuan. Fryma, organizimi, kandidaturat, lista e kandidatëve besoj që është një listë që më e mirë që LSI ka pasur ndonjëherë në shumë pikpamje, jo vetëm të vlerave individuale, profesionale, të komuniteteve që përfaqësojnë, besoj që e bëjnë që LSI të konkurrojë me një ritëm si asnjëherë më parë ndonjëherë në Tiranë. Sigurisht fakt tashmë i njohur botërisht që LSI-ja ka qenë gjithmonë vetëm në ngjitje, edhe në zgjedhjet e fundit me gjithë problematikën e jashtëzakonshme që ato patën në të gjitha pikpamjet, kriminalizimin e tyre, që cili është fakt publik, ju dini që LSI është e vetmi që u rrit, që arriti rezultatin e saj më të lartë me 19 mandate. Kështu që sigurisht të njëjtat pritshmëri janë edhe për qarqe të tjera të rëndësishme të vendit, plus të rëndësishme të gjithë janë të rëndësishëm, por për peshën elektorale kanë sigurisht peshë të ndryshme, sikur se është Durrësi, Fieri, Elbasani, pasi diskutim, Berati, Vlora, sigurisht këto janë synimet, gjithmonë synimet janë të tilla për një garë për të luftuar në gjitha këto qarqe për forcë e parë, sepse besoj premisat janë pjekur të tilla dhe njoja dhe qëndruarit parimor dhe organizimi shumë i fort, ju e dini që ju ne kemi, qoftë në pikpamje të organizimit brendshëm, qoftë atje elektoral, e bën plotësisht një objektiv realist, të fort, por realist. Zë Vasili, unë kam dy pyetje të fundit. Pyetja e parë është pse shqiptarët duhet votojnë Lëvizjen Socialiste për integrim? Një pyetje për gjithë ata që janë të dyzuar, ajo elektorati i gri, themi ne. Sepse, okay, dje që i ka votuas... Së pari është shumë e thjesht për të kuptuar që
kemi përgatitur për një program, I cili është një program me realist, me këmë tokë, por që I bën të prekshme gjërat. Pra nuk flet gjëra në ajër. Nuk është program as me 3D, as me 4D, as me 4K, fare. Në rast se po marr një propozim konkret, shumë të drejtë për drejtë, në rast se ne themi të rimbursohen 5% të gjithë shpenzimeve që bën gjatë gjithë vitit, në të cilin pra në fund vitit juve do të kthehen para në xhep. Po njëkohësisht ekonomia do jetë do në pamje të evazionit do jetë e çliruar nga evazioni, ka fituar ekonomia, pra në makro ka fituar ti si individ. Dhe di që qeveria të dha këtë gjë, apo për mja familje të reja që është nga bebi janë bebe, që besoj e keni njohur si pik programit, apo mjaft elementet të tjera të shumë të rëndësishme, po marrë dhe një pjesë madhore, ku gjithë paketa bujqësis ka të bëjt me gati 60% njërës me që jetojnë, ku elementet janë të prekshëm, subvencionin dhe marrë shti, nuk e I përjashtuar nga asë një dhe forme mbështetje, pra nuk do të thotë se ti ke një prond vogël bujqësore ti nuk e ke mundësi ta prekësh të gjë, dhe sigurisht në këtë mënyrë lufton varfërinë tënde individuale, po delën trek. Dhe do kuptoj që me këtë qeverisje të mirat që ishin, I preka I ka me dorë. Një nga gjërat që kam pyetur një herë Edi Ramën, kur vdiq për të bërë aleancë me LSI-n, më dhe mua bete konfidenciale I vi përqeni, bile keni kërshëri. Po patjetër, është edhe më thoshte mua, po pse ti sje, nuk e mbështet këtë punë, isha kryetari I LSI-s në atë kohë. I thash, normalisht janë bërë një 1000 premtime. Më thuaj 5 që qytetarët I kam prekur, edhe e bëjmë aleancën prapë. Unë që vetë gjej njerëzit, nuk gjej më. Po më thuj 5, fillojmë thoshë jo reforma territoriale, reforma drejtësi, I thash, leri këto gjëra, problem, qytetari, qëfar ka prekur, qa ka më kollaj, qa ka më mirë, I kujtova të sa gjëra. Ne, kur ishim në qeverisën e mpashme, konkretisht njerëzit e dinin, supozojmë, ata që përdonin, ata gjithë njerëzit dalin rrugë, dini që kishin rrugë shumë tepër, dini se si u hapë rrugë e Komit, u hapë rrugë e Elbasanit, gjithë infrastruktura që lidhë dhe bregdetin e u lidhë dhe plot e plot në shumë dhe ishte një gjë e prekshme. Kur erdi qështja për shëndetësinë, ndërtuam 3-4 spitale të reja, si që spitali madhë I ri urgjensës që kemi inauguruar së bashku në vitin 2011, u bënd spitali tjetër, filloj neurologia, bënd spitali të ri në Elbasan, bënd korpusin në Shkodër. Gjithë Shqipëria, kur erdi Ramas, kishte skaner dhe rezonanca në tërë qaqet e vendit. E I thep, më thuaj 5, nuk dua, ke propozuar 100, nuk ishte 100, numëron të 5. Tani, kjo nuk duhet ndodhi. Pra ndaj, LSI për këti gjë ka bërë, dhe në këtë dispozicion ka vendosur tre breze. Një brez shumë të rëndësishëm për ish, pra që kanë energjin, një brez njerëz që kanë fituar dhe eksperiencë, dhe njerëz me eksperiencë shumë gjatë, unë bëj pjesë ndofta dhe një disa tjerë nga kjo. Kur janë të tre breze atë brënda, të gjithë janë përfaqësuar dhe sigurisht jeni optimist, sepse ekziston dhe eksperienca, dhe në gjithë e duar që këto që themi t'i bëjmë konkretisht, se nuk ka nevojtë vim në pjesën e radhës e themi, në pengoj shiu, në pengoj pandemija, në pengoj kjo dhe në duan dhe një këtë dy mandatet tjera që t'bëjmë atë që do bërim 20 vjetë për para. Dhe Vasili, duke qenë se dhe ama në monitoron kohën, dhe ju e dini minutajin me kemi shtetë problem për ju. Pytja e fundit është, duhe vetëm një përgjigje me një fjali. Cila është pika e programit LSI-s që është e panegociushme në 26 prill nëse fitoni bashkë me Partinë Demokratike dhe Aleatët? Cila është pika e programit që ju nuk e negocioni kur? Ne kemi rështuar 5 momente, si që a thashtë, si që ishin dhe u anumërova më lartë, të cilat nuk është thjeshtë janë panegociushme, por janë një e mirë e qytetare e drejtë për drejtë. Dhe kjo do të thotë të mos negociosh me të mirën e qytetarëve. Pra, ajo që u duhet atyre, dhe që me zje presen, do të vajapi. Dhe sigurisht nuk besoj dhe nuk kam parë asë një përputhje, apo një asë I keqë kuptim me Partinë Demokratike, pasi dhe Partinë Demokratike një lojë se ne është interesuar për këtë të mirë të qytetarëve. Vasili, shumë faleminderit, ju uroj shumë suksese. Numri 3 në Tiranë tek lista e LSI-s, për gjithë ju që doni të votoni zotin Vasili. Ju uroj fushatë mbarë dhe urojmë të jetë një fushatë sa më qetë, në mos kemi incidente, gjëra sepse jemi lodhur. Kjo është më kryesore. Kemi njerëzmëria jonë për pas një fushatë sa më të mirë. Të votojnë sepse jemi lodhur. Ju e dini që një provokator kemi këtu, vetëm njëri që vetëm Edi Rama do të provokojë, asnjëri s'do të merret me të. Vasili, shumë faleminderit edhe një herë, ju uroj ditë të mbarë.